Bëce, kur da? Jo, se marrën ato. Jo, të lutem, si marrën. Dhe shte ju një? I merë policia. Ky person, quhet Zep Perduka, mjeku pneumologi spitalit të Mirëditës. Njëkohësisht, ekspert mjekoligjor. Dhe euro që ka në dorë janë të një qytetari. Të cili të deshë të paguante për të zidur halin e ti. Por leti marim gjerat si pas radhës. Me tate se dy, kam qenë duke vizitu vajzën të spitali, edhe kam dalë praktikë në shpi. Gjatë rrugës më bëjnë gjithë sa si për më gadel për para personin, që kam bëngë në tarës me ta, Alfred Pajani qëtë, me makinë, me fërëstat, edhe më ka godit makinë për para. Më tha hapë rrugën, thash rrugë o hapë ti si këtë tre gjeva për të hapë rrugën. Pra, një zëngë tipike shqiptare për shkakun më banal të mundshëm. Se cila makinë duhet të kaloj për para. Nuk më hajberon për netë mbend edhe më goditit. Erdhe më goditin për një gjamë. Autori ju ka goditur vetëm me grusa, apo ka pasur dhe mjetë tjera? Ka pasur ajo i thikën, që më ka vu këtu në mbri, vajsa më të gojse, vajsa për ti ma forta. Bab ka thikën. U dole nga makina, ma nga më beshin tu. Dëmet e këti kafshimi janë të dukshme dhe në këtë foto të bërë me njëherë pas ngjarjes. Prandaj nisëm ka pasojat e sulmit të dhunshëm, gjë që ka kërkuar me njëherë ndihmën e autoriteteve. Në atë moment, policin e zonës, e kam njëftu këtë këtë problemi, ka që grupin e kashën e kam marrë, e kam fut majata. Unë me të gjakosur, kam ikë të spitalin lesh vetë, edhe kam ikë të deka bokalëzimin atje, të shefi krimeve. Deri këtu, gjithë ska e qartë. Një përplasje dhunshme që është mbyllur me një dëmtim fizik për Gjergjin, që normalisht, si pas ligjit, duhet ta dokumentonte. Shefi kënjë më ka dhe një letër për martë të mikë ligjëzor këtu në Rrëshën. Gjergji është i vendosur të aqojtë deri në fund denoncimin e ti. Prandaj, si pas kërkesës e punojnë si të policis, ka marrë këtu, mas ga bo, mas të diqë të mikë ligjëzor, i kam po letë që më dha shefi i krimeve, doktori, Zef Perduka, me ta ka hapsir letra jote. Ka hapsir letra jote? Për ata që se kuptojnë, mjeku ka hapsir që brënda kse letra mund të shkruaj çfarë të doj, rreth plagëve dhe dëmtimeve të pacientit. Gjithmonë në favor të këtij të fundit, por me një kusht. Dhe gortosh, i këtha, sot ajte pas nesër. I ka në shpi, kur ka marrë pas nesër, më dha ajte shkëm dhe zyra, si ishen gafe, shkëm dhe zyra, edhe më kërkoj 100.000 lek. Pra, ky zotëri po na thot se eksperti mjekoligjor që pretendohet të ketë bashkëpunim të ngusht me organet ligjzbatuese, i ka kërkuar 100.000 lekë të vjetra. Për një ekspertizë të kërkuar nga policia kriminale, guxim të madh duhet të kesh për të bërë një kërkesë të tillë. 100.000 lekë, se kam me shku në Tiranë, këne pa nuk di unë se ku kam me shku, e më thamë do 100.000 lekë, thash unë kam, unë jam i dëmtum, i sakatum, edhe me pagu lekë, nuk kam lekë, thash. Ajde, tha, mas të redisht tjera, kam arë mas të redisht, kam që të pikave për baldek si tom. I thash, nuk jam mirë, pse nuk kam lekë, s'kam pro lekë, se s'kam thash. Mjeku duket se ka qenë insistues në kërkesën e ti, të cilën e ka përsëritur edhe në ditët në vijim, pavarësisht refuzimit të pacientit të dëmtuar. Madje sipas këtij të fundit, ai ka dhënë në ultimatum për gjetjen e shumës. I ktha gjetjen deri në fund javës, nuk ta çoi letën në leshta të krimit tha. Në spitali. Nëse ju nuk i jepni lek, nuk e merrni raportin. Nuk e morëm raportin. Pas këtij ultimatumi, Gjergji vendosi gjelekët për ta paguar doktorin këmbgulës. Por para vizitës, na njoftoi edhe na. Për të qenë prezant me kamerat tona. Tashi, gjersh. Shta tashi, do shkosh, do i heqish shta. Do ka heqë ta? Pashëm? Jo, du me heqë. Do me nëshë ashtu. Do të fotografosh e të bësh fotografi fix me shta ti. Dhe kur ti e? A ku të kërë? Po. Do shkosh të bësh fotografi, të bësh fotografi në mështu. I tash? Tash, po. Shumë të fotografi e shumë, dhe të bëhe. Edhe në bëhe fotografi. Më duhet fotografia se s'ban, se më duhet fotografia e shesh se s'ban. Sepse duhet me pas shta, se me shta shajnë. Pas për me shta, nuk u zinë marna më në prapë. Që në njësje të vizitës, që vetëm vizit nuk më të quaj, bërejmë diçka. Doktor Zefi mba njërë të rëndë alkoli, ka vështirësi për të folur dhe për më tepër, përdor vazhdimisht një pjallor bulgar. Më rrisur të të dhe të bëjt fotografi në herë se më duhet dokument për mërë. Se p*** në nga mund përë. Shka sërë për të më mund vidri, p***. Ta ke e kështë në dokument në si në p***, në pusin për më përë shëtë. Thënë shkurt, doktori është në gjëndje të dehur. Që si do qoftë, nuk e pengon as pak të këthilohet në momentin kur pacientin zirë 100 euro për t'ja lëmbi tavolin. Pix, pas 3 ditësh sorovatje, për një ekspertiz të thjeshtë.
E morët raportin? Po e mora. Kush ju ka dhënë cili mjek? Doktor Zef Përduka. Ky është një akt dëshmimi mjekoligjor. Po. Sa lek paguat? 100 euro. Shkojmë takojmë doktorin edhe e pyesim për këtë raporti. Përshëndetje. Doktor Zef. Po. Sa raporte mjekoligjore keni lëshuar sot? Sot këtë. Vetëm këta? Po, vetëm. Mbi çfarë baze ligjore i lëshoni këto raporte? Mbi bazën ligjore të dëmtimeve që ka. I lëshoni në favor të dëmtuarit? Jo, në mënyrë në favor të dëmtuarit, në favor të ligjit. E respektoni ligjin? Patjetër. Jam shumë kurioze ta di si e respektoni ligjin. Ky ka defekt në mbushje, zonë. Personi që më ka marrë, Gjergj Simoni. E njëjti? Po, patjetër. Tani po, po. Gjergji ka një vesh të kputur me dhëmb. Se i keni kërkuar që të vi shpesh herë? Të paraqitet ja, pranë spitalit. Ja, dëgjoj sekond tash, se unë nuk e dini atë që çka ka, sepse unë nuk e kam pa veshë. Këtu doktor Zepi tregon një të vërtetë. Ai nuk e ka parë veshin e pacientit, sepse ka refuzuar ta vizitoj për 3 ditë të tëra, deri në pritjen e lekëve. Sa vite keni që ushtroni profesionin tuaj si një? 30 vjet. Edhe në këto 30 vite ju keni qenë korrekt? Patjetër. Jam munduar të jem korrekt. Pse i keni kërkuar lek për të dhënë këtë raport, për ta lëshuar? Nuk lek. As lek. Pse gënjeni? Ja, fare. A mund ta di sa lek keni në xhep? Okej. Okay. Ktu e te prova. E pranoj. Ti ke shtesh se lek un komplet. Çfarë ju vjen keq? Ju vjen keq. Ju vjen keq që keni bërë gabim dhe keni marr lek apo ju vjen keq që ne ju kapëm? Zotri, ju jeni një mjek prej 30 vitesh karrierë dhe i keni marr qytetarit 100 euro ditën e sotme. I keni marr ato lek apo jo? Jo. Po pse gënjeni? Nuk po gënjemi, zotri. Po je i filmuar kur ti i ke marr. Po e di mor se kem filmuar. E di shumë mirë. Do me thani keni marrë, po e pranoni. Mm. Për çfarë i keni marrë? Mi ka lënë vetë. Ti ka dhënë ai vetë? Po. Opa! Më në fund e pranoj. Pavarësisht se me pak ndryshim nga ajo që deklaron pacienti. Në realitet, doktor Zefi e ka shtur vizitën 3 herë për ato të shkreta lek. Ai nuk ti ka dhënë vetë, ju ja keni kërkuar dhe të lutem mos gënje se i kemi të faktuar atë gjitha. Okay. Jeni i bindur tani që keni marrë lekët? Po. Dhe pranoni? Dhe pranoj. Ju duket korrekt atje? Jo, s'është korrekt, po mi kanë mbetur. Zyrën këtë e kam unë. Okej. Po. Mund ta hidhni cigaren se nuk lejohet në ambient të spitalit. Doktor Zef Përduka, pneumolog. Po. Pasi kemi kaluar të gjithë oborrin e spitalit për të mbërritur në zyrën e doktor Zefit, më në fund jemi ulur përballë tij. Për të diskutuar me qetësi për atë çfarë ka ndodhur. Veprimi është shumë i shëmtuar nga një mjek me 30 vite karriere. Patjetër. A është shëmtuar veprimi? Po, po, po. Shëmtuar nuk diskutojmë. Por ka edhe diçka tjetër të cilën e diskutuam që në nisje të kësaj historie. Doktori ynë ka një pasion që duket se nuk e fshehas pak. Ndërkohë që ju jeni edhe në gjendje të dehur. Kur do të dehur? Po. Jam vegesh, vegesh. Vegesh. Po si mund të ofroni shërbim mjekësor në këtë gjendje që jeni? Pse si jam unë? Ju jeni në gjendje të dehur. Unë të dehur? Po, jo. Vegesh, më zgjo. Vegesh. Si ku ka sa të dizin? Unë gjithë ditën për mësat, unë tani shtrova. Jo, keni qenë dhe tek lokali për balë. Po te lokali kam qenë, më zgjo. Po unë dalë pi kafe me një shok, a dalëm pi kafe, gjithë ne. Po era alkol pse vjen këtu, apo keni kështu pi alkolike? Vjen era alkol? Në është të vjen e shilëshë së dy. Kjo është ajo se që fanë ata në fillim. Tani dëgjoni pak se si konsumimi alkoholit përdoret për qëllime studimore. Jo, nuk është gjë e keqe nëse konsumoni alkool, por jashtë orarit punës do ishte shumë shumë e përshtatshme. Alkool aq sa është, sepse ve nuk e keni vetë kontrollin e trupit. Jo, e kam kontrollin shumë mirë. Aq sa është e pranueshme. E dini që është ndaluar të konsumoni pi alkool. Po, po shumë ndaluar. Po pse keni pirë sot? Ka qenë ndonjë rast i rrah? Jo, me shok, po ne ishim të bëni ekspertizë, një kështu, një takim me shok, zemër një shok nga Durrësi, një të me ta, një mjek nga Durrësi. A një të me ta, që tu se kishim detyrë me respektu atë. Detyra juaj është këtu? Aja është shok i në gushtu, nga mëru specializime edhe 5 vjetë. Po, më ka respektu një ashtë orarit punë. A i Durrës. Ta shia e s'kishte për 15 ditë më në një më kush më rëndësishme, shoku juaj jashtë tek lokali, apo këta qytetarë që presin aty në rrugë? Unë e di shumë mirë se kush është më rëndësishme. Klienti. Se nuk e respektoni pacientin. Klienti është më i rëndësishëm. Është më i rëndësishëm. Klienti, po patjetër. Pacienti, ndërkohë që ju? Patjetër, patjetër është më i rëndësishëm. Patjetër është më i rëndësishëm. Unë i them pacientit, doktori këm gul, klienti. Duke që ka shpirt tregtari ky mjek profesionist. Por le të kthehemi tek problemi kryesor, eurot që ka ende në xhep. Sa lek keni marrë sot nga qytetar për t'ju lëshuar raporta apo dokumenta të tjera? 100 euro më ka dhënë ky burri huaj sot. Sot. Pra e pranua që ja ka dhënë. Po. Po, pra jeni ofenduar për këtë gjë? Unë të kam ofenduar, ndihem ofenduar, për atë punë në 100 euro, po.
Pse e keni? Po çfarë gjë? Atë të shih nikalën. Ai është ai është një qytetar i dëmtuar. Po i dëmtuar. I cili ka problemet e veta dhe ju ligji ju detyron që ta kryeni punën tuaj, ashtu sikurse that edhe ju dhe t'i jepni qytetarit atë që kërkon. Po. Ju se keni bërë këtë gjë? Si se kam bërë? Është brenda ligjit që mund marrë shumë të caktuara nga qytetarët për të lëshuar këtë? Dash, në qoftë sa mi le vet mua, unë s'kam çfarë bëj. Unë s'kam kërkuar gjë. Kaç di. Nëse i me vetëm unë, më ndrespekton, çfarë të mund? Po pra, nëse pacienti nuk do të paguante, nuk dihet se kur do ta merrte një raport aq të thjeshtë të një veshje të dëmtuar. Do kërkosh falje publike. A pacienta? Më fal. Jo, nuk më thoni më fal mua dhe nuk lejoj ta jap dorën. Më fal, bro. Vjen keq për të shumë fal. Për çfarë jam? Për këtë rastin e këtij. Ju vjen keq dhe kërkoni falje dhe ndjes që keni shkelur misionin e shenjtë të bluzave të bardha apo ju vjen keq që keni marr ato lekë nga ai qytetar? Për të dyja. Për të dyja. Ne atë keni lekë qytetar. Patjetër. S'ka bërë, çe. Çe. Gurda. Çe. Këto janë lekët? Kësaj qytetari që nga gjeshtë të morit. Boce, urda. Jo, si marrë unë ato? Jo, të lutëm, si marrë. Dhe shte ju në ato? I merë policia. E cila ndërhyri me njëherë, duke për të mundur arrestimin e këti mjeku rishvegji, i cili turpëron misionin e bluzave të bardha. Dhe për fatë keqë, nuk është i vetmi.